Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Burri më la sepse nuk linda djalë. Kur isha re, ëndërroja një jetë të thjeshtë, një familje të ngrohtë dhe një burr që do të më donte për atë që jam. Jeta ime nuk ishte qenë e lehtë, por besoja se dashuria do t'i shëronte të gjitha. U martova në moshën 24 vjeç me Benin, një djalë që duke i qetë, punëtor dhe me shpirt të mirë. E njoha përmes një kushërire dhe gjithçka ndodhi shumë shpejt. Aq shpejt sa s'kishte kohë për të kuptuar në çfarë po hyja. Në fillim gjithçka dukej normale. Ai më sillte dhurata të vogla, më shihte me dashuri dhe më thoshte se s'kishte rëndësi nëse jeta do të ishte e vështirë. Mjafton të ishim bashk. Pas dasmës, u vendosëm në shtëpinë e prindërve të tij në një fshat afër qytetit. Ishte një shtëpi e madhe, me oborr, me shumë njerëz, por me pak ngrohtësi. Vjera ime ishte grua e ftohtë dhe kërkuese, ndërsa vjerri pothuajse nuk fliste me askënd. Unë përpiqesha të përshtatesha, të ndihmoja në çdo gjë që të mos e prishja qetësinë. Pas një viti martese mbeta të shtatzën. Ishte gëzimi më i madh i jetës time. Beni duke i lumtur, por familja e tij priste diçka tjetër. Priste një djalë. Nuk e thoshin hapur, por e ndjeja në çdo fjalë dhe në çdo shikim. Kur u bë ekografia, mjekja më tha se do të lindja vajzë. U gëzova shumë, e ndjeva si dhuratë nga Zoti. Por kur i tregova Benit, fytyra e tij ndryshoi. Mirë, më tha shkurt, Zoti i di më mirë, që nga ajo ditë asgjë nuk ishte më njësoj. Kur lindi vajza, Beni nuk ishte në sallë. Asnjë nga familja e tij nuk erdhi të më vizitonte. Vetëm nëna ime që mbante lotët fshehur më tha, mos u mërzit bi, vajzat janë bekim. Unë e besoja, por në shtëpi më pritën me heshtje. Vjera as që nuk ma mori vajzën në krah. Thoshte se shtëpia ka nevojë për trashëgimtar. Çdo ditë ndjeja si një mur që ngritej mes meje dhe burrit tim. Ai flinte më shumë jashtë, kthehej vonë, fliste pak. Unë përpiqesha të mbaja gjithçka bashk, të kujdesesha për vajzën, për shtëpinë, për të gjithë. Por asgjë nuk mjaftonte. Kaluan 2 vite dhe mbeta shtatzën sërish. Kësaj herë shpresoja që një djalë do t'i ndrejshte gjërat, do të më shpëtonte martesën. Ishte një barr që asnjë grua nuk duhet ta ndjej, por unë e ndjeja çdo ditë. Shkova tek mjeku, zemra më rihte fort, dhe kur mjekja më buzëqeshi më tha, "Është vajzë", ndjeva se toka më çanë në këmbë. Jo sepse nuk doja vajzën, por sepse e dija çfarë më priste. Kur Beni mori vesh, nuk më foli për ditë të tëra. Dhe kur më në fund foli më tha vetëm, ndoshta nuk jemi bërë për njëri tjetrin. Nuk e besoja, ishim bashkë 5 vite, kishim një vajzë të vogël dhe një tjetër në rrugë, por për të, unë kisha dështuar. Jo si grua, jo si nën, por si prodhues djali. Pas lindjes së vajzës së dytë më la, thjesht iku. Tha se do të shkonte jashtë për punë, por nuk u kthye më. Në fillim u desh të përballoja gjithçka, fjalët e njerëzve, turpin që nuk isha mjaftueshëm, mungesën e një burri që kisha dashur vërtet. Vite më vonë, mësova se ai ishte martuar përsëri. Gruaja e re i lindi një djalë dhe papritur ai u kthye në burr të respektuar. Në fshat thonin, Zoti ja dha djalin. Askush nuk e pyeti për dhimbjen që la pas. Askush nuk e kujtoi se kishte 2 vajza që si kishte patur dhe nuk I kishte parë kurrë. Sot vajzat e mia janë rritur, janë të mençura, të ndjeshme dhe më kanë shpëtuar shpirtin. Unë nuk e kam harruar kurrë Benin, por nuk e urrej më. Ai është pjesë e një bote ku dashuria matet me gjininë e fëmijës dhe jo me shpirtin e njeriut. Mësova të jetoj pa të rris vajzat e mia me dinjitet, të mësoj që vlera e një gruaje nuk matet me djem apo me lek, por me forcën për të qëndruar kur të gjithë të kthejnë shpinën. Ndonjëherë kur I shoh vajza duke qeshur, më kujtohet ajo ditë në maternitet kur ndjeva për herë të parë frymën e një krijese të pafajshme. Ajo ishte dashuri e pastër dhe askush, as burr as familja nuk mund të mësojë ndryshe. Në fund ai humbi gjithçka që unë fitova, dashurinë për kushtimin dhe familjen. Unë nuk isha lindur djalë, por linda forcën që më bëri të mbijetoj.